Mirëmbrëma shikues të nderuar të Radio Televizionit Ugazhini, takohemi drejt për drejt në emisionin Debat Plus. Sonte kam të ftuar Agim Batirin, kandidat për kryetar të komunës së Mitrovicës nga radha televizjes vetëvendosje. Ai është kryetar aktual dhe synon mandatin e tij të tretë. A do të arrijë Agim Batiri të fitojë edhe mandatin e tij të tretë si kryetar i komunës së Mitrovicës? Atë e kemi sonte përballë panelistëve. Zotëri Batiri, kënaqësi që të kam studio, faleminderit për prezencë. Kënaqësi edhe për mua që jam mes në ju. Faleminderit shumë Astrid Gashi, faleminderit shumë Gjevdet Pozhari, faleminderit shumë Visar Jumeri që jeni pjesë e emisionit Debat Plus. A keni shantazhuar vetëvendosjen sepse ka pasur shumë spekulime që është shantazhuar vetëvendosjen që do dilnit kandidat i pavarur dhe do e mbështesnit Bedri Hamzën për të fituar në Mitrovicë? Absolut. Asnjëherë, as kur mendja s'm ka shkuar, absolut. Ale kam raportet të shkëllqishme në Levizin Vetëvendosje me kryetarin e kësaj partije, e kësot kryeministri i vendit, zotin Albi Kurti, po dhe me të gjithë të tjertë. Dhe asë një herë së më ka shku në dërmenë, dhe shka të tilë, po këtu janë fjallë e thasha të qytetarëve cilë të mënduhen të futin përqarje, por me unanimitet plotë, jam kanë nga kryesia, nga këshilli dhe gjitha procedurat për njërë matë mirë të regullëta, matë mirë të mundshme, i këmë kaluar me suksesin matë mirë. Ju po thoni që keni marrëdhënie të shkëlqyera me Albin Kurtin. Ndërkohë, Bexhet Pacolli, si pas Bexhet Pacollit, Albin Kurti për ju ka thënë që nuk ju mbështet dhe se nuk e mbështes këtë palaqo. Vedo ka të regjia, ju lutëm. Kujtohet një herë kur vjen dhe thëtë për shembol e kishim kryetarin e komunës në Mitrovicë, Albin Kurti para neve, pa asë një mare, thotë, une me atë paljaqo nuk punoj, unë nuk e mështes. E ke fjallën për zotin Agim Batiri. Se ne insistonim që vetë vendosja ta mështet Agim Batirin, atërë thamë atë paljaqo nuk e mështes. Zotëri Batiri, shumë shpesh keni thënë që keni shumë qka për të thënë lidhur me Bexhet Pacollin. A ka qenë kjo një lloj gjuhe për shkak se ju ndruat kohje politike, apo vërtet Albin Kurti ju ka cilësuar si të tillë? Mi thonë shumë të vërtetën, unë asë një koment nuk e kam për këtë. Albin Kurti edhe kër kam qenë mandatin e parë, me kam bështetë, tërë dëshimtarë dhe visari që dhe ka qenë disa herë në zyrën time, në komunën Mitrovicës për mbështetje. Një kësësh në 2015 në komë basë edhe një konferencë të përbashkët me Levizin Vetëvendosje në salën e katit të dytë të Grandit, ku kom prezentuar komplet projektin i cili ka qenë në Bruxelles dhe përfaqësimi im që ka qenë në mbrojtjen e kufive administrative në pjesën e dy komunave pjesës të Lumit Tibër. Prandaj, Albini ka qenë me mua edhe pa kanë fare heqë në Levizin e Vendosje dhe ka parë se jam marë për një qëllim më të mirë të moshme të ndimoj këti vendi. Dhe asë një problem kur në jetën së kom pasë me Albinin, zdoherë më kam bështet dhe e kom bështet për arsye se kom pa një figurë të ndritur, me një vizion të qartë dhe se tjilëve jom dalë në 2019 në partinë tina. Astrid, si e ke parë kandidaturën e Agim Batirit nga radhë televizijës vetëvendosje për kryetarë të komunës së Mitrovicës? Gjatë tash, këtë është, janë dy elemente, dhe më thonë, për vendosin ka qenë, thujë se, e pamunshme dhe e pamunshme të evitohet në një farforme Agim Batiri nga kandidatura për kryetarët Mitrovicës, sepse kjo mund të rrezikon të shumë vendosin. Në qofë se të zëmë vendosin dhe në shkonte me një kandidat tjetër dhe zoti Batiri, do të ishte këtë kandidat të si i pavarur, që është ka pa alemru në intervjisë me mu një 3-4 mujë më herët, e do të rrezikon të Levizjen vetëvendosje, shumë në Mitrovicë, dhe jo vetëm që do të rrezikon të, po unë mendoj që do të bënd të gati se të pamunshme fitohen e Levizjes vetëvendosje në Mitrovicë. Ta shtip që në vetëvendosje ka pasë
ta themi kështu, diskutime dhe hamendësime se kush duhet me qenë kryetari dhe a duhet me qenë Agim Batiri. Kjo është po ashtu shumë e vërtet nga ato informata që i këm nga brenda lëvizjes së vendosjes. Në fakt, në një farë forme, gati se Zotit Batiri, njërin nga njerëzit më të fuqishëm në vendvendosje që e mbështeste, që e ka mbështet dhe në fund kandidaturën e tij ka qenë Glauku Njufca. Ndërkohë që një pjesë e tjerëve ka pas hezitime në këtë pikë, por gjithmonë kam bizotru fakti që gara do të rrezikohej shumë në qoftë se nuk do të kandidohej Agim Batiri. Këtë nuk ka qenë fort mundësia zgjedhjes për lëvizjen vendvendosje. Për mendimin tim, kandidimi i Agim Batirit ka qenë realisht i pashmangshëm. Me dëshirat e apo mos dëshirat e një pjesë të madhe të tyre, ka qenë i pashmangshëm sepse gara rrezikohej shumë me kandidimin e mos kandidimin e Zotit Batirit. Tash Batirin e kemi këtu, Agimin, edhe unë po do më pyet për disa elemente të cilat i kam dëgjuar nga lëvizja vendvendosje. Që këj më nga u përgjigjë. Qatë kanë qenë raportet me kryeministin tash, kryetarin e vizës vendosje Albin Kurtin në muajt e fundit. Në qofë se komunikimi me Zotin Kurti ka qenë i regull të apë jo, ka informata edhe ka njerës në levizjen vetë vendosje që thunë se gati se në 3-4 muajt e fundit komunikimi ka qenë shumë i rallë me Zotin Kurti, për jo bëj, për i thëmë këtë gjana, sepse mund të konfirmohen apo jo nga vetë Zotin Batiri. Por kjo është një farë lojë realiteti, ka qenë i pashmangë shumë ka qenë i pashmangshëm kandidimi i Agim Batirit nga lëvizja vetëvendosje. Ka mujt me shqyrtu, me trajtu, me pas një kandidat tjetër. Ne edhim që ka pas të tje edhe tjerë të interesum. Zoti Batirit duhet nga tregoj, po që ashtë për Zotin Armen Muja, i cili po ashtu ka qenë në një farforme, ndonë se ka muhu, ka pas një interes saktum dhe do të nga konfirmoja për ju, nëse ka pas një interes saktum dhe ka pas lëvizja tje nga Armen Muja dhe këtë tila. Tu janë për fillim normal. Cilat janë komunikimet? A ka pasur komunikim të rraluar kohëve të fundit me kryeministrin Kurti? Absolut jo, duke ditur se pas marrjes së pushtetit si kryeministri i vendit, i cili ka pas angazhimet mjaftueshme si mbrenda dhe jashtë vendit, nashta nuk kemi mujtur të takohemi, të kemi kohë të lirë sa ka qenë më parë, por komunikimi ka qenë çdo herë i mirë. Asuj të thasë se unë kam thënë se do të jam i përmvarur, së kom deklaru asë një erë. Pyetja jote ka qenë se atë do të bash i përmvarur, në qofë se nuk të kandidon Albin Kurti, ka thonë jo, për arsye se unë e di sakt se Albin Kurti me kandidon mua. Veç po du me ju njëftuar. Orë dika historia, e ke konfirmu që kime garu në qëfar të forme. E kini televizionin e jo që më kini mbarë dhe Shqeqane. Unë para se më majtë zilët qëndrore, kam shkuar me kryetarin e partis dhe kemi biseduar më shumë se 3 orë me Albin Kurtin dhe kemi trajtuar gjitha problemet cilat më preokupojnë në Mitrovic dhe kam kërkuar që të më thotë se a do të jam kandidat të jashëm apo ka në do një ndryshim cila i mendon që ndryshon dishka në kandidaturën për kryetar të komunës se Mitrovicës, në qofë se e ka dykarë dhe me ka thonë një jo, dhe se i tilë unë nuk këmë kandiduar për deputet, për arsye se me pas kandidu për deputet, kësha barë bukur dhe vota, shtu që nuk ka qenë aja fare heq, këtu e më fjallë dhe gëjdonrat e pavërtetat, të cilët kanë dashtër të bojnë përqarje, nuk ka pas asë njerë interesim Armen Muja të kandidon në Mitrovicë, kështu që jemi takuar edhe me to, dhe kjo është e pa vërtet, sot me kaftuar ishte në pushim dhe me ka uruar dhe ajë do tjetë krah për krah me mua në garën në Mitrovicë për të fituar Mitrovicën pa bandash. Kur më thoni krah për krah me mua për Zotin Muja, qëka i bjen kjo? Zotin Muja, ju e dëni që ka qenë analist, ka orë në partin televizit dhe vendosje, ashtë në bështetësimi, do tjetë në bështetësimi gjatë fushatës, dhe e konfirmoj sëtë në telefonatën, ku ma oroj kandidaturën dhe, do tjetë në thajnë gatë shumë, kur ju të me thëmëni që kam nevoj të epi kontributin tim për të fuqizuar kandidaturën tëne dhe për të marur pushtetin edhe njëherë, bënë shumë pa asë në dilemë me rundin e parë.
Miq të Radio Televizioni Dugagjini, sondazhi për sonte është ky. Kush besoni se do të zgjedhet kryetari i Mitrovicës? Agim Batiri nga Lëvizja Vetëvendosje, Armenda Golli nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Bedri Hamza nga Partia Demokratike e Kosovës dhe Fatmir Hasani si i pavarur. Cila besoni që do të jetë kandidatura që do ta merr Mitrovicën kësaj radhe? Ju ftoj që të votoni në numër sa më të madh. Agim Batiri, Armenda Golli, Bedri Hamza apo Fatmir Hasani? Veç për të mallin zor se kurse kisha votuar Agim Batirin, ka qenë një status i juaj në ditën kur është nominuar Agim Batiri për kryetar. Ta përcjellë Facebookun. Po, çfarë votash ti? Jone, ato qëndrimet që i kam publike dhe do të ti di që i përcjellin njerëzit, kushdo që i përcjell. Me zotin Batiri, unë ja kam treguar dhe arsyen se pse s'do ta votoja në debatin e kaluar nëse ka qenë i vëmendshëm, sepse kam thënë se unë e parapëlqej një model që nuk kam dëshirë që një kryetar të zgjidhet për tretën herë. Shpjegimi i tij ka qenë se Mitrovica është një mision në vete, i rëndësishëm që te i kalon vullnetin e tij, nga që aty është një situatë më specifike dhe është diçka që unë e kam thënë publikisht, do thotë nuk shkruaj, nuk parapëlqej me shkruaj gjëra që mas pari nuk ja thon njerëzve përball. Kur në prag të fushatave, partitë politike dihet se masin disa emra të ndryshëm edhe brenda partive që i kanë, se cila kandidaturë do të ishte më e përshtatshme. Emri i zotrit Armed Muja është përfolur disa herë si një potencial i mundshëm si kandidat për kryetar të komunës. Me që dhe Muja ka hezitu që të kandidoj për kryetar të komunës të Mitrovicës? Unë tash dhe kur e shoh kandidimin e zonjës Kusari Lila në Gjakov, e kuptoj pak edhe vendimin e Lëvizjes Vetëvendosjes se pse zoti Muja ndoshta edhe nuk ka qenë i parapëlqyer për me u dërgu në garë për Mitrovicën, sepse megjithatë një parti serioze duhet të ketë emra, zëra në secilin segment ku ajo përfaqësohet. Dhe dorën zemër, pavarësisht se Lëvizja Vetëvendosje i ka sa deputet tash i ka 60 apo 61? 58 më sapo. 58. Po, bashkë me listën Guzo, nuk është që ne dëgjojmë zë shumë aktiv në parlament dhe zonja Kusari Lila si ushtruese detyrës së shefit të grupit parlamentar dhe zoti Armen Muja janë zërat artikuluar që e paraqesin, do thotë, qendrimin e Lëvizjes Vetëvendosje janë më proaktiv në parlament dhe dyshoj se po shprehet thjesht si opinion që nuk kanë ndeshur që në të njëjtën kohë të forcohen pozicionet në gardë lokale, po të rrezikohet të zbehja edhe me të tjesh me zërit parlamentar. Kur jemi të zoti Batiri, kjo mund të thotë se ka përkrajën e strukturave, mirë po në opinion qarkullojnë zërat të ndryshëm të cilët janë pozicionohen haptazi edhe kunder kandidaturës zotit Agim Batiri. Pra, unë në këto rrethana, kur zoti Batiri e ka fituar garën e brendshme, në LDK të themi se është garë pozitive në partinë tuaj, keni gjasa definitivisht që të fitoni edhe për herë të tretë mandatin, nga që mendoj se tash vetëvendosja është në një situatë kur secili do të donte të ishte kandidati vetëvendosjes. Pra, nuk është ajo situata kur ju keni filluar bashkëpunimin me vetëvendosjen, po kemi rrethana të tjera politike ku edhe zërat e oportunistëve mund të jenë edhe më të fuqishëm. Se ju si keni ditur të gjindën e këtu, sigurisht është aftësi e juja. Me gjitha të duhet të thënë qartë se nuk mbaheni në ment për ndonjë projekt i cili do të nga befasonte dhe ne do të thonim po, kjo është në shkrimi i Agim Batirë dhe kjo duhet të ketë edhe një mandat të tretë. Aqë më tepër, kur shihet se partitë e tjera janë serioze në garë, veçanërisht PDK-ja, e cila dikur ka qeverisur në komunën e Mitrovicës dhe tash ti vjen me një prej kuadrëve të saj më të përbagatitur, si që është zotri Bedri Hamza, që shihet se do tjetë rivali juaj kryesor në këto zgjedhje në rap pa dashur ti në mbërësoj dhe kandidaturat e tjera. Ndoshta kjo mungesa një projekti për të portretizuar suksesin tuaj. Dhe në anën tjetër, një kandidatur serioze si ajo nga ana PDK-së se shihet që është e koncentruar në Mitrovicë për të rikthyer Mitrovicën, do të vini në pikpyetje serioze fitoren tuaj. Hëllë më dhe të këndërten. Sa prejti ka rrjedhë në Mitrovicë,
gjithmonë më ardhë për pa Mitrovicën, që kanë dërshuar tërsësht, ju e dini që shë kom gjithë Mitrovicën, dhe së shë është tanit Mitrovica, dhe kjo është pa dushim... Projekti me cilin burën e Zoti Batiri. Shumë projekte. Mi thoni vetëm dy që ta di se këto janë projektet me cilat ju mendoni se qytetarë duhet ju votojnë pa diskutim. Spari, Mitrovica ka qene pasigurët më njërë totale. Që që dhe një gjithë. Dhe ku ka pasigurit, nuk ka investime kapitale. Bashda Mitrovica tjetë pasigurët? E absolut jo. Si mas raporteve të policisë, është qyteti një ndër qytetet më stabil në Kosovë. Pra ju thoni se rendi, sundimi rendi dhe ligjit është i më... Si s'ka ndikim politika... Si s'ka ndikim politika... Të policia dhe të gjyqësia dhije se randë vjetë në binarë. Dhe në bjo thëmë se Mitrovica është... Zbohet për kryetarit komunës. Ska kryetarit komunës. Nuk është përgjithsi e kryetarit komunës. Shumë mire e keni ju, si kur mështë të shkonë Mitrovica, është që ashtë që është po thënë ju. Po Mitrovica është një që kam bëhe modë se komuna. Mitrovicën e kanë darë këta që po dëshërojnë me marë, si që po thua dhe ju, Bedriu. E kanë darë, në tavullin. Po të një me thonë që PDK-ja e kanë darë Mitrovicën? Sigurisht që po. Kush e kanë darë të edhe kush? Une? Une e kom gjithë darë kërë një marë në 2013. Dhe... Qështë e kanë darë PDK-ja Mitrovicën? Në tavullin, të atë? Në procesin e tavullin, me planin atisarit, Mitrovica është da, Mitrovica e Veri dhe Mitrovica e Jugët. Po, me qatër ka qenë gjitha partit bashkë, ju vetë më dhe ka. Ka qenë gjitha partit bashkë, në atë kohë, parlamentare. Unë e dië se VV-ja është... Planin atisarit është votu në kuratin e Kosovës. Unë e dië se VV-ja e ka kundrështue, VV-ja ka kundrështuar... VV-ja s'ka qenë partia tje, ma dje. S'ka qenë partia tje. Ka qenë levizë, nuk kemi votë. Levizë ka qenë, dhe pe levizë është një parti cila i ka përmi 50% në nivel qëndror të Republikës Kosovës. Dhe të thuat se ata kanë qeverisë mirë Mitrovicën, unë nuk e kuptaj. Parërësujë se ju e dëni që gjatë luftës gjitha fabrikat të cilat ka qenë të trepqës, cilat i ka pas 22.000 punëtuar, gjithë cila për tyre u konë në punë, dhe më thonë u konë aktive. Dhe pas shkurje se sërëve këta i kanë marrë atë makina dhe i kanë shqit për metal, për heku. Për skrap. Dhe kjo është një punë e mirë e tyre? Kjo nuk është zoti Batiri që ka ndodhë vëtë në Mitrovicë, që thandej... Pastaj, unë... është që nivellë qëndrove, në kombëjnë në nivellë në falfonë. Pyke ishte shumë konkrete, cilat janë projektet me cilat ju do të mburshin. Erdhën të konstatimi se siguria nuk është gjithë... Kur jesh përfasu si poplet duhet me nëqisu maksimalisht që të rushë zdo element apo zdo sanë që është në të mirë të qytetarëve. Dhe aty duhet me bo presion qoftë në atë kodë në MIK, qoftë në OLEX, qoftë ashtë në qeverinë në Republikës Kosovës. Unë mburëmi për shemën mas pare që a këthiri kulturë e mirë në Mitrovicë, është një liqej bukur që është barë, pasnaj është barë universiteti i ri në Mitrovicë, është barë shkolla amerikane që është 5.3 milion euro, është pishinat më të bukura cëllat i ka Kosova janë në Mitrovicë, Le është... Qarë pishina, zoti Batiri? Jem pishina... Për qarë pishina kene fjallën? E kam fjallën. Mitrovica nuk ka pas pishin në Mitrovicë. Ta e të ka pishinat më të bukra në këtë Kosovë në Mitrovicë. Ku ne e kemi dhonë 3.5 hektar tukë vetëm për me bëhat projekt, se është projekt madhë. Dhe të fju keni investu me... Video 5, Bedri Hamza fletë për punët e kryera në Mitrovicë. Video 5! Projektet e mbanë Mitrovicë tash po dalë pak për i modestije. Unë e këmë që. Cilat? Edhe liqenin. Jo e këni bërë liqenin. Po po, sakt prej idejës që kanë bërë deri të financimi. Tjetër? Edhe projektin multifunkcional që ka qenë bashkë financim i bashkimit të rovë pjanë,
nivellet qendror që 8 milion në atë ku kam qenë Ministre Financa, momentin e fundit e këmë dhonë zotimin, edhe ashtu ka ndodhë për mes Ministrisë Kulturës, Rinjë dhe Sportit, edhe sheshi ka orë për mes financimit, edhe sheshi, edhe ujësilsin, edhe shkollën e Shqipolit, edhe shkollën e medicinës, edhe rrugën për Vllahi, edhe rrugën për Vidisheq, edhe rrugën për Vidimreq. Po del që i kine kryu gjitha mu? Po 100 milion ka qenë investime. Prej qeverisë po del që ka punu marë shumë se ju? Më vjetë shumë keqë. Për Mitrovicën? Po më vjetë shumë keqë. Që një minister dyjarë kuleta shtetit, ku ka pas qeverisën komplet me kryministër, me kreti ka pas në nivel qëndrur të vetë, s'ka pas gjo për Mitrovicën. Bashkë zë. Kështu në rrugën për Mitrovicën. Cilat janë të projekte që kanë pruar Mitrovicën? Një projekt multifunksional po është e vërtet, ka pas më ndërtuar në Prishtinë, dhe pastaj nuk kalon Isa Mustafa këtë ka qenë, s'ka pranua dhe jonarë dhe atje dhe kanë shkatruar në danë. Ta dish, në kondi Gjelbrëmi jashtë zakonshë, në kondi parkë jashtë zakonshë në Mitrovicë, e kanë shkatruar dhe atje, unë e pjo thamë se ka pas edhe shumë gjërat këqia që kanë duhet në datë pjesë atje, sepse aja ka qenë dikun afer 20 dishka milion i financuar nga Bashkimi Evropian, bashka me qeverinë e Kosovës dhe merë këqyre cëllat projekte në bo edhe qëfar cilësi e kanë. Që është fare për të diskutuar. Liceni kur ka ka filluar edhe kur ka ka ndërtuar kohën e PDK-s. Ashtë tërpë me thamë. Në shto është planifikuar në atë kohë? Absolut, në 2013 në planifikuar vetë dhe është projekti më i mirë që ndihë bëha. Shumë njerëz kujtojnë që ai projekt është i Bashkimit Evropian, por nuk është i Bashkimit Evropian, po është projekt i Ministrisë së Ambientit dhe i Komunës së Mitrovicës. Kështu që ende është duke u ndërtuaja, duke u pasuruar edhe me lojra, edhe me fitness topër, edhe me gjërat të bukrat gjelbruse, tajtë është duke u planifikuar botë dhura në pjesën e EPRM, tajtë është trenë që si letë rrëthë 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 rrëthë. Ja, s'ka prish, po punon zëtë. E po është di ka internet? E më tash njerin, po s'muat njerin, jo të treni, për shalë që prishet 5 minuta, por u prit mirë për qytetarëve dhe unë e uraj qytetarët që të kenë kërësin. Dhe është këj projekt që duhet i bindë qytetarët, jo, jo, vetëm për dhe të rrugë. Ju duhet të merë edhe një mandat të tretë. Po duhet të rrugë edhe të mandatit tim. Është misioni juj, si që keni shprej, keni deklaru në për emisione, me gjithatë sa do t'i bindin qytetarët se du t'vazhdoja një mision. Unë e mendoj se Agnum Batiri është njeri punëtuar, njeri tokës, njeri punës, njeri i qytetarëve, dhe gjithatë ka qenë pranë qytetarëve edhe në gëzimbe dhe një hedhërim, edhe gjitha punët nuk ka lagje, asë fshatë që nuk u prejkë nga komuna e Mitrovicës. Asë lagje, asë fshatë. Dhe të të jemi të shkuar në finalizim të një infrastrukturët totale në Mitrovicë. Dhe së do mos shala e Bajgorës s'ka pas asë një investim. Ashtë në regullë që tha, ashtë për fshatën e Vllahis, ashtë ndërtuar se i ka pas mishët atje dhe i ka quat atë rrugë që i falendrojën. S'ka lidhje a i kom mishët atë për dikon, i falendrojën. Po tjera të rrugë ku janë. Ollë kërë këmë ardhur, i kom gjetur në përfshatat të shales. Shka mishtë Zoti Bedrihom, zati? Po. Dhe ju thoni, ju akuzoni se a i ka ndërtu rrugë e këtës përmishtë të ti? Unë nuk pe akuzoj, unë nuk pe akuzoj, po po të rëgaj... Sa po deklaru, të ne falemderoj që i ka ndërtu rrugë në dirit e mishtë të ti, po s'ka ndërtu rrugë tjera. Rrugë të tjera? Nëse ju kuptova drejt. Thash, ka investu qatë rrugë, dhe natë rrugë i ka mishtë, kaqë thash. Kurse rrugë të tjera, unë kër ju marë në 2013, në fëshatat të tjerë, i kom gjetur... Shmishko me përfundu që të fjali. Me të regu që miku i ti është Fermin Ferati, cili ka qenë kandidati vetë vendosës vitin 2017. Mëse lënë gjyshtë. Ha, mua, mëse përmenë Fermin Ferati. Se? Klutëm. Ajde, foto një. Vesh të kry... Vesh të kry... Ta përmeni pak më herët, a qka? Qysh? Foto një. Vesh të kry, tajtë që po. Kanë gjithë fshatët cilët me lese e kanë marrë njerëzit për të kështë shkuar mbi 1 kilometër për me mujtë me transportua me kërë se kërë s'ka shku nga për të zona. Dhe sot kreci shala, komplet shala me gjitha
shatrat dhe lagjet që janë, janë krejtësisht të kalushme dhe të prekshme për infrastrukturës. Disa janë në zhavar, disa janë në asfalt, e evit të shkuar regullisht, mundësisht, mishtruar të gjitha. Shtu që absolut në pjesën e shalës nuk u bërë asgjë, ato e thujnë edhe qytetarët, dhe kjo është për të ardhur keqë deklarantë se e kemi bërë këto për e bërë fare heqë. E përmendi Femi Ferratin, dikur kandidat i vetë vendosjes për kryetar të komunës së Mitrovicës, a e më 14 gusht në ora 23:01 ka shkruar në Tragjikomedin Gima dhe VV, komikja është Gima e tragjikja janë votuesit dhe demokracia e Orvelit, prandaj duhet ikur nga ky vend, ka shkruar Femi Ferrati. Qytetarët po kthehen në Mitrovicë, edhe janë të kthyer edhe bizneset në Mitrovicë. Dua t'ja them se 176 milion janë duke investuar në shalën e Bajgorës, ku mëllit me erë dhe t'japin i kapacitet për 110 megawatt dhe rrymë elektrike që mundet t'jap 3 komunave, një rrymë pa asni problem, dhe ato investime nuk hynor 4, po edhe investimet e tjera janë 4.000 biznese që janë kryuar prej 2013 dhe 2021 si ma statistikave që kam, dhe se cilën vetë është duke rritur edhe statistikat të cilat i kam nga pjesa e ATK-s, është duke u rritur numri i të punësuarve dhe ju mundi mi marrë mi patë shifra. Vetëm kuptoni, kur bën 4.000 biznise, vetëm ka 3 vende punë mi krijuar, janë 12.000 vende punë. Prandaj Mitrovica u kthy në trenin e biznisit, shiqoni. Pse këtë gjuhë një kandidat i vetë vendosjes dikur për Mitrovicën? Pare, a e ka provuar kër i mikon 2017-ën dhe e ka qitë vëvën e cila i ka pas në 2017-ën në zgjedhjet qendrore ofër 11.000 vota, visari ka qenë atje, dhe u këthyë me 4.300 vota, kër ka qitë kandidataj, dhe kështu që edhe në Gjilan ka pas më shumë, po që në zgjedhje lokale, po. Do më thonë, ajë nuk një kandidat i cili u donë në vendin e 4. Po. Në vendin e 4. E unë një kandidat për e kërës i ka pas 2%, po jë më ka ikë për dëkëja në atë kohë vetëm 700 votë më duket. Po, dhe ju më pas në raundin e 2 keni fituar. Me 17.000 vota. Me 17.000 vota. Me gjitha të zotri Batiri, shumica e... Shtërë një pyqin raport me statusin. Qka nën kuptut ju me demokracia Orwellit? E? Demokracia Orwellit që e ka shprejur në status. Ajë mund me thonë qka dojnë... Se e ka fjarën për George Orwell. Unë nuk duat as të shiqaj, as duat me mendoj qka thotaj. Ajë është një njëri e cili ka o rejtjen dhe i meja dhe unë kur si këshyri status. Unë e kom qunë një herë në gjëgjë të shofëm se ku do të jetë. Mirë po, ju e ndjeni dhe sej veprimtarin e George Orwell? Ju në asë nuk përdu asë me njoftë, kër e ka fonaj, zdu me njoftë. Mister, kandidatura e Agim Bahtirit për Mitrovicën? Që tash është, në me thonë, njërë në onë, i përmendën edhe Astriti edhe Gjevdetit disa prej aspekteve, në ato që dëgjova sonte prej Zotit Bahtiri këtu, nuk e kam të qarë dhe me thomë se po kandidat, përveç se me fitua dhe me vazhdu me qenë kryetari komunës, deri tash Zoti Bahtiri në folje për projekte e proceset të cilat nuk janë të nivellit lokal. Pra kanë të bëjnë me njëherë me procesin negociator në Vjene, pastaj me procesin e privatizimi që pashtu ka qenë ten mas të madhe jashtë durve tona si Kosovë, fillim e pastaj me disa projekte të cilat shumica për tëre kanë qenë të finansuar, se bashkë finansuar nga nivellit qëndror dhe donator të jashtëm. E pak dëgjuan për komunën dhe rritash dhe mendej që kjo besoj që do duhet e ishte një prej diskutimeve kryesore për se cilin kandidat për kryetar komune, pra të nga tregoj se me bugjetin komunal që ka do të bëj për mja o përmisu jetën qytetarëve atyre. Natyrisht që kryetari komunës është i rëndësishëm edhe për me tërheqë, dhe me thonë donacione e investime. Pse vetë vendosja e ka kandidua Agim Bahtiri? Tash për vjetë. Në anën tjetër është edhe kjo problemi që Zoti Bahtiri e ka me vetë vendosin ose me një pjesë të vetë vendosin. Po thëmë që e ka me këtë vetë vendosin.
për kamen një pjesë të vetëvendosjes të aktivistëve në nivel, në thonë në Mitrovicë. Sepse mendoj që kjo marrëdhënia e vetëvendosjes me zotin Bahtiri e ka pas një dimenzion të, si që kuptojnë disa prej aktivistëve të lëvizjes vetëvendosje, të degradimit të konceptit politik, dhe të politik bërës në përgjithësi të lëvizjes vetëvendosje. Dhe kjo ndodhë në përmendimin të në dy rafshë. Dhe ma thonë, në rafshën e parë, zotin Bahtiri nuk shihet si vetëvendosje për shkak të ideologjisë të ti. Dhe në anën tjetër, çka unë e kom pa prej reagimeve në rrjetet sociale në përgjithësi, të këtij grupi njerëzve të aktivistëve që nuk janë as të parancëshëm as pak, zoti Bahtiri shihet si instalues i logjikës klientelistë brenda dekës së lëvizjeve vendosje. Dhe kjo është pak natësia e tyre pastaj. Domethënë me ato që po ndodhen me lëvizjeve vendosje dhe me mënyrën se si domethënë vepron dega e lëvizjeve vendosje, qendra e lëvizjeve vendosje në Mitrovic në favor të zotit Bahtiri. Dhe mendoj që për këtë i kemi pa disa reagime jo vetëm tash me kandidaturën, por edhe më herët ndaj zotit Bahtiri, e që besoj që tash e kanë marrë një dimension tjetër ose mund ta marrin një dimension tjetër. Kjo nuk nënkupton pastaj që lëvizja e vendosjes nuk e mbështet zotin Bahtiri me çka si kandidat. Po un po mendoj që kjo nënkupton që së paku këta aktivistë, të cilët prapë nuk janë të parancëshëm as elektoralisht në Mitrovic, nuk do ta kenë entuziazmin në njëjtë siç do ta keshin me një kandidat tjetër i cili do të ishte i pëlqyeshëm për ta. Në anën tjetër, zoti Bahtiri në ato që foli deri tash, domethënë në kur e paraqiti qeverisjen e vet, dy mandatet e që po kryhen në Mitrovic, deri diku foli dhe u e kritikoi Partinë Demokratike të Kosovës veçanërisht më shumë për ato që ka ndodhur në nivel qendror dhe që ndërlidhe me nivelin qendror, se sa që për ato që ka ndodhur në nivelin lokal në këtë rast të komunës së Mitrovicës. Zoti Bahtiri tha që PDK-ja e ka ndodhur Mitrovicën. Po shih, kjo nuk është e vërtetë. Nuk është vërtet. Se ka ndo as PDK-ja, se ka ndo as LDK-ja, se ka ndo as të dyja bashkë. Mitrovica është ndo me prej se kanë hikë fori në Kosovë, një farë mënyrë. Dhe Mitrovica ka funksionuar ndo me prej atë herë. Dhe pastaj, natyrisht, që Mitrovica është dalë në dy komuna në planin e Atisarit, në të cilin e gjithë e dim që nuk është se liderët e Kosovës ose të gjitha partijit bashkë që patë mbuën në ekipin negociator atëherë, kanë mujtë në base me vepru ndryshe, përveç se mos me pranu planin e Atisarit, që do të nënkuptën dhe pastaj mos me pranu procesin në përgjithësi, i cili e ka sjellë pavarësinë mbi këshillin të Republikës e Kosovës. Dhe në këtë drejtim mendoj se kjo nuk duhet dhe as nuk mund të jetë temë e zgjedhjeve lokale, përkundër asaj që mbase zoti Bahtiri ka gjetë një element ku mund si pas mendimit ti natyrisht, me godit në këtë rast për dëkën me që po e shes si kundërshtarin kryesor, zotin Hamza atje në Mitrovic në këto zgjedhje. Dhe qështja për me e përmbyllë dhe me thonë ato që dashta me thonë, është që për kandidatura e zotit Bahtiri tash, me sa e kompanën nga reagimet dhe këto natyrisht që nuk jënë dhe me thonë nuk mushmi marë për basi, këto nuk jënë vota, po me sa e kompanën nga reagimet edhe nga qytetarë të Mitrovicës, një prej tyre ka qenë pyetjen që e ka shtru Gazeta Bles, për shembull, në momentin kur është kandidu, kur është zyrtarizu kandidatura e zotit Bahtiri, e kom pa që reagimet janë më shumë negative sa pozitive ka shi kandidaturës. Pra po them, këto janë reagime në përjetet sociale dhe nuk mund është me i marë për bazë, mund të mos jetë ashtu. Mirë po aty reagimet kryesisht kanë qenë, dhe mendoj që kjo vjen për dy arsye kryesore. Një është që qytetarët e Mitrovicës, pavarësisht që mund ta kenë pëlqyer e mund të pëlqejnë ndonjë prej projekteve të zotit Bahtiri, mund të mendojnë që një mandat i tretë është i tepërt, siç mund të mendojnë jo vetëm për zotin Bahtiri, por mbas edhe për kryetar të tjerë. Dhe në anën tjetër mendoj që ka një rritje të akuzës ndaj zotit Bahtiri, veçanërisht në mandatin e dytë për keqëqeverisje. Për keqëqeverisje? Po, kemi pa disa lajme të cilat, domethënë, e akuzojnë zotin Bahtiri për rritje të punësimeve partijake, nepotiste, familjare në komunën e Mitrovicës, për keqëpërdorim të pozitës, domethënë për me ushtru pushtetin e vet, rritjes së votës klientelistë e kështu me radhë, dhe pastaj edhe për keqëpërdorime të mundshme nëpër projekte e financa publike në përgjithësi. Zotë Bahtiri. Absolut nuk e nuk qëndran, dhe unë kësha lutë panelistëve që t'jenë kujdesu në këtë pjesë, për arsye se që 8 vite jam kryetari komunës, asë një proces nuk është asë në hetusi, asë në polici, për asë njerin, për kryetarit dheri të më i vogëri që punon në komunën e Mitrovicës. Hajnia apo korupcioni është në ndërprerje me ardhën time, pikë.
respektimi i vendeve, jo, jo, tash, njerëzit mund të bëshkru. Ka pasur edhe akuza nga, jo, nga brenda Lëvizë Vendosje, për shkak të përpunësimeve të familjarëve në përpozita kishë në përpozita. Sa asë një familjarë, unë nëse kom pësu. Jo tutë. Jo tut, edhe në kryetarët e komunës. Fal. Domethënë këto janë akuzat që vijnë nga brenda vetë vendosjes. Në rregull. Për çesun. Hazreti Muhamedi si ka pas gjithë njerëz me vetë. Jo për komunë. Kupton këto? Zërat të cilat janë kritikus, unë e respektoj edhe ato. Por të thosh se mos të ka të plot fuqishëm për krajen nga Lëviza vetë vendosë Agën Batit, nuk e di cili kryetar u zgjedh me më shumë vota se on. Qoftë në këshill, qoftë në kryesi. Në kryesi, unanimisht. Në këshill, 2/3. Procedurat ka qenë legale. Asnjë njeri ju e dini se unë i marrë që 2 vjet në Lëvizën Vendosë dhe nuk e një asë një antarë të këshillit. Mu i më njohët 5-6. E jo 105. Të më thonë, këto akuza që vijnë për brenda aktivistëve të Vendosës, të më thonë, për juve janë të pavërtetë. Këto janë disa grupe të cilët njerëzit shkruajnë, mundë me konë edhe fake, s'ka lidhje. Jo, s'ka fake, s'ka një dhe personalisht, pa njerëzit. E po e një, dikuna nuk i pilqej. Dikuna nuk e përqen. Që tërgjësh mësë më të përqyjtje, tërgjësh më të akuzu për keqë përdërim për të pozitës. Cila është keqë përdërim, veç ka të zëma një. Për punësime dhe tregova, dhe më thonë, jenë akuzu edhe në kryetari ju, zoti Mukaj, mu i kam falj për punësime të familjarve, e të disa për i drejtarve të vendosë që kam punësu familjarve. Cëllë ti kam punësu? Ka posë një kodë, dhe të kësë që ju akuzojnë që kini shëndru komunën në qerë dhe të punësimit, dhe të thotë janë gjëra publike. Ju mas pare është pa vërtet, pe 2019 s'kena posë asë një konkurs të të blokuar, jo vetë Mitrovic, por në gjitha komunat, dhe kjo është shumë e pavërtet. Sa vetë ju në përsu... Para 2019-ës, a ka posë situata? Sa akuzat janë para 2019-ës, që është të vërtetë? Për shembull, kur ju marë sa punësumë i kom gjithë në komunë, e sa janë sëtë. Po ju thamë që 1/3 nuk është fare heqë. Ashtë me vogën numri, se që ka qenë kur ju marë. Ashtë me vogën. Sepse ju ndalë për, jo, ju ndalë për nxjan, kanë pas probleme shëndetësore, kanë vdekur, dhe endës kemi mujtë, dhe kam shumë probleme për t'i menagjuar në për sektor të ndryshme, për t'i vendosur njerëzit, sepse ju në mjetë në mëngë. Me gjitha të... Ka mëngjes kodrë. Me gjitha të sotri Batiri ka pasur zëra që i kanë kërkuar Albin Kurtit që mësë kandidoj. Ju lutëm regjia video numër 1. Njerëzë të mund me të gjithë kosh me ju drejtua Po, është ish kryetari i gjykatës kushtetuese në Verasoni Regjia vetë një, ju lutëm Në veri, po Albini, në ka një bërsh të më kësaj radhe që mësme qitë tipin e Agën Batiri, sepse vërtet është turp më të ndërin të përflasim i Trevica Ali Po, a thoni, turp Unë përflasim se votoj, unë e votus Kryetari në dy mandate Trevica Ali është sigurisht që është turp dhe krejt ata që kanë një kod mental afërsisht se së është veçaj, po po flasë për komunë atjera së flasë, në? Se është të, zoti Batir? Po sepse po të ka dhe nivelli i menagjimit, Mitrovicës dhe nivelli intelektual, është nën mesatarën e qytetarëve që aje për fajson. Ja, këmë që kërë, sa të është mirë, aje të thonë të banë. Por Agën Batiri e ka ashtarë një menager që ka fitu dyherë vetë në parë në Evropë. Me që në Kosovë nuk keni shu, por në e qmim që keni fitu si komunë, ka fitu komuna Zodit Vlatrovë. Jo, po të rëgaj, jo, shumë qmime ku fitua, edhe janë me 1 milion e diska mjerë që ku fitua të performansat dhe. Ku e ka problemin? Ku e ka problemin? Kërës këmë dash me publikuar, së kur të tjerë që publikuar. A në vi keni publiku, do të thotë nësë kemi informacion që ju keni fitu në e qmim. E ka problemin e Verasoni me kandidaturën tuaj? Ku e ka problemin me emrin tuaj e Verasoni? A i ne dim se a është në PDK, këtë kohë nuk ka në shok të PDK-s. PDK-ja thëjke në kohën kur ishte i ofërt me vetë vendosjen, thëjke jo me vetë vendosjen. Unë jo përnet këtë mitrovicalistën e dina. Qa ka bëjë për mitrovicën ka të zëmë që ka qenë në organët batë lartë atë shtetit? Qa është deshë me bëjë? Ka qenë gjukatën kushtetusës? Ska mund me bo kur zëmë? Jo, a i ka mujtë me bo mas shumë të. Po jo, po, në kuptimin e dorës në
të qëndrushëm Kosovë. Dhe keq përdorimet e manipulimet e gjërat të këqija që i ka bëjë, s'po duhet me vran se sa shka sa ligjet i bën, ligjet i bën parlamenti. Zoti Batiri, ligjet i bën parlamenti, nuk i bën gjykata. Gjykata vetëm i zbaton. E ka gjykata kush do të thosë as pak bile. Gjykata i zbaton ligjet. Po më në zbaton ligjet gjykata, por edhe gjykatësit të të tjerët na pishojmë se ku jemi. Po s'është zoti Asoni, s'ka qenë gjykat. Po s'ka mujtë me bërë gjykat, po s'ka qenë gjykat, po ka mujtë me dhonë një kontribut. Ka dhonë, ka mujtë me dhonë një kontribut të veçantë në datë pjesë. Ka s'po du me folë për ta. Po e ka folë për ty? Ty s'po du me folë për ta? Ja, e s'folë, dhe njës të tilë, të ati në velë nuk flasë. Nuk flasë të anë në velë. Mitrovicës... Po e s'po të është ndër nivelin mesatarë, qytetarët Mitrovicës? Letë thotë e sot të dojnë, ne, çdo kryetar komunë duhet të jenë menaxher. Profesort mundë me dhonë mësim në për fakultete. Qoftë i lëndëve ndryshëm. Zoti Batiri, ka shumë profesor që e menaxher. Por është problemi që me... Jo, ka dhe shumë profesor që janë kryetar komunës. Po, në regu. Ka deputet, dhe thëtë... Por, de facto, kryetari komunës duhet me konë në menaxher i mirë. Janë edhe partinë e juj, njerëzit që për ja apostrofani. Unë nuk po thëmë që nuk ka. Po kryetari komunës të i dhënë një menagjeri mirë. Jo, pa më erë të atë që duhet tjetë profesor, adhe e kërë të ajo duhet të tjetër me qenë profesor. Unë e më këtu të qëmë që në e maj fort. Pastaj, në aspektin e punës, afërsis të qytetarve, rritjes se investimeve, ka qenë erë zakoshme në Mitrovicë. Këtu këtë të vjetë. Qytetarët e ka kuptuar se tajit është shteti me ta. Por fatkesisht që se kom pas përkrahë nësë njerë të nivellit qëndror. Sikur që kam pas kryetarët e tjerë, që i kanë shkuë ka 15 milion euro investime, kapitale. A ka diçka personale, zotin Enver Hasani, me ju? Unë, zotin Enver Hasani, një qysh mati, ka qenë sekretari Lidhës Demokratike në Mitrovicë në atë kohë, pas ta i ka përfituar gjithë shkaj, a ka mësë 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 Po, herën e kalume e keni lidhë me shiku në vazhdimësi, nuk ka nevoj me ardhë shiku a petë në krye të Mitrovicës. Qka kemi ju thonë kësaj herë Mitrovicësve për me votu? Agim Batirin? Agim Batirin, bashka me Albin Kurtin, do të shofin Mitrovicën këtë sështë ndryshë. Qysh? Këtë sështë ndryshë. Që se ki bo për të djetë e tash përdo në me bo me Albin Kurtin e shka? Ju të regova, nuk o bo mi jaftë qatë budjetë që më kanë caktuar. Me qatë budjet këmë bo mjaftë, se këmë rruë e gjdo të cent, te qytetarëve, gjdo të cent, su kështë i të bërë. A i ki kështë shqiptarët në veri? Pastaj, sa shpuna jemi këti qytetarët në veri? Vido shtot, regjia. Me që se këtu e kemi kryeministën e ardhshëm të Republikës së Kosovës, presidentën e ardhshme, edhe të ardhshme, që të marrën përsipër që të ndihmojnë materialisht, por edhe të kthejnë që shqiptarët që të jenë pjesë. Të drejtë e zësëllit qytetarë. Ju keni thënë që do t'i këthejmë të gjithë shqiptarët në veri. Do t'i këthejmë se ka mungua vullneti për këthimin e shqiptarëve në veri. Ka mungua vullneti. Apo kushëzue, sepse zdo herë kanë qenë qeverisje me pjesën e listës sërbe. Dhe asë një herë së ngritë zëri për qytetarët e Mitrovicës që janë shpërngullu në 15.000 banuar në pjesën e jugut. Dhe gjithë ata dhatë barë e Komuna Mitrovicës, pa të drejtë. Tentimet e mija ka qenë edhe në Bruxelles, edhe gjdo konë për të përkrohër, i këna përkrohë ma të mjetët sa këna pas mundësimi përkrohë. Por mjetë prej ardhësime, dhere me tanit, asë një cent nuk u do për komunën e Mitrovicës veriore për të ndimua qytetarët të këthejnë atë pjesa njëna, nga nivelli qëndrorë.
në 2019, zotë Albin Kurti i ka da, Ministrisë Ambientit, dhe ato pare jenë met të blokuara dhe s'kan mujt me realizuar, për arsysë së kom vëlleti politik me realizuar. Astrid. Dhe kjo është, veç do ashtu t'jo thonë, për pjekët të sërve, në Bruxelles, Mitrovicë dhe në Prishtinë, kanë qenë që kufiri administrativ i dy komunave të jetë me lumë i njëber, dhe një qabër. Dhe ati kam qenë kam gullë se është kompetencë e kryetarit komunës për kufit administrativ të qytetit vetë. Dhe aja zonë komplet e cila është Suadollë, dy Suadollët, Gushafës, dy Vinarcët, kanë pas të bëhen ndërtimet e larta dhe të sjellën sërbët nga pjesa e ish Jugoslavisë në Mitrovicë. Dhe shqiptarët të shpërngulën këtësisht në pjesën e jugut. Dhe ati nuk kanë shumë pa. Dhe s'do të qoj pa. Aty me kanë dimuar edhe Lëvizja dhe Vendosja edhe 2015. Dhe i pranishëm ka qenë edhe... Mësari mirë. Kjo është bashkëpunimi i parë që kemi pasë. Po. Ka qenë pe atë që ne kemi bërë bisedën dhe kemi bashkëpunimi. A kemi pasë presion nga qeveria asaj kohës që kjo projekt realizohet? Ju e dëni presionin që u kanë. Ju a keni pasë. Ju që të gjemi. Ju vetëm nga presioni i nivellit qëndror, por edhe në ndërkomtar. Për nivellin qëndror, po prasim. Une, nashta nuk e dëni, ju është bëgarën në komqin nga zyrja. Dhe ku përfundu takimin, po se ka filluar. Përfaqësuesi në BE-s, Samuel Zhbo. Bashka me 7 vjet të tjerë. Pse e keni qitë? Për arsye se ai nuk dekje me kompromis, po dekje në nënshkrimin. E nënshkrimin nuk mund me marrë nga kryetari i komunës. Sepse s'i marrë këtu për me nda asë një pjesë të teritorit të. A kishte reagime nga nivellit qëndror më pas? Kanë pas reagime, ju keni pas për plasit, ju, në qëfë se i mërë një kretë. Dhe i shihni... Kemi pola drekën e fashu apo darkën që ka qenë me eksponent më të lartë për dhe kësë? Tajt, ajo është diska tjetër, na po flasë për diska tjetër. Gjitha mërëni edhe shiqoni se cilën dektarin timin, publik, qoftë në Veri, qoftë në Jug, qoftë në Bruxelles, ka qenë me të mbrojt gjdo të plomë teritorit të Republikës Kosovës. E sidomos në kompetencët të mija që ashtë pjesa e natën lumit ku me asritin në shku e këna vizituat pjesë komplet. Në kam informacion që edhe kur kam zhvillu delegacione me pjesën berjore, ju keni shku për qenë i pranishëm. Do të thotë nuk është që s'kemi informacione, po duham të dëgjojmë nga ju. Unë kam qenë i pranishëm gjdo herë dhe i kom pas për krajnë ambasadave të cilët duke i falendëruar ato, ma ka njëpë një fuqi të cilën sot e kemi një Mitrovicë ndryshe. Astrid. Po. Po tash, po kthejmë në ashtë, po dalim pak tash... Jo, e njeni atë pjesë, vini nga e pjesë. Një, po tash... Në qëse më lene në një minut, tanët në arë në Albin Kurti në krye, qeverisë, do të dëshojnë gjërat pozitive në Mitrovicën. Pra, ju me ndoni që mundëni me fitu Mitrovicën, vetë se ka arë Albin Kurti në krye të qeverisë. Sikur mos të shkon Albin Kurti, që e njofë une, ku kemi bashkëpunuar në gosht, dhe vizionin për Mitrovicën, që e ka, në dashta farës kësha kandidua. Pra, ju po më ndoni, ju po thoni që përshka këtë Albin Kurti që një këtu kandidua, po? Duke njoftër Albin Kurti, qëndrimin dhe vizionet tina, që kemi diskutuar shumë herë, dhe duke ditur se do të ketë agëmë batiri në mbështetet fuqesh me pratë vizion, që e kaj, unë e kom kandiduar dhe do të Mitrovica do të fërman ndryshe me Albin Kurti. Pra ju imi sigur që s'ka ndryshu Albin Kurti në pushtet? Unë e mendojnë nga kjo pjesë, ju e dëni pëse i marrë në Lëvizje Vendosja, a dëni ju? Jo, zoti Batiri, jo, i përtërgjë pëse i marrë në Lëvizje Vendosja? Ne i dim, zotin Kurti si opozitor, dhe s'ta i zashëm ka qenë. Tash në pushtet kur ka orë, ka zëra që thonë sa i ka ndryshu qëndrinat. Pa, dykush me ndonë që ka ndryshu qëndrimin, unë nuk besoj që ka ndryshu qëndrimin për arsyse sa ajëm të aku e kopë njëtin qëndrim. Do të zoti Kurti s'ka ndryshu, ju këtë e konfirmonë. Une, sa unë e kumë vrejt dhe takimet që i kumë pas me to, absolut nuk ka ndryshu e në qëndrimit e veta. Dhe unë kësoj e besaj. Dhe si kur në më të kisha besu e vizionit tina dhe nivellit tina, unë nuk isha arë në Lëvizje Vendosje, fare. Dhe unë jam i përkushtuar që krah për krah të bëjmë më të mirën, sidomos për Mitrovicën dhe për Verin që u lënë
anash nga aspekti i nivelit qendror. Dhe kjo duhet të thotë shumë për Mitrovicën. Mitrovica është lënduar gjashtëzakonisht pesë pushtetet qendrore. Zotë Batiri, për me kuptu qartë, ju po thoni që për shkak të Albin Kurtit në kryet qeverisë, ju po kandidoni për Mitrovicën për herë të tretë. Dhe nëse s'do të ishte zoti Kurti, kjo s'do të kandidonte. Sikur mos të ishte Albin Kurti me ato të cilat i kemi paraport duan për Mitrovicën, po, nuk kum pas nevojë të kandidoj fare për arsye se une gjithë familjen time e kam jashtë vendit, në Holandë. Po, zoti dhe i marrë këtu për të ndimuar zoti Batiri, këti vendi. Në qofë se Albin Kurti dhe vetë vendosja nuk të këshin kandidu, a ishe këthuj prapë në Holandë apo këshe kandidu vetë për Mitrovicë? Absolut, kur s'këshin kandidu vetë për Mitrovicë. Kur? Po veqe, ki dalim pasë të dojë që ke thonë. Cëllë dalim? Në një farë forme, në intervjisen që kemi pos, nuk do të thoja, nuk i ke prearsu kandidimin me... Shtu në thate në fillim të misionit, është. Po është ajo, dikon? Jo, nuk është asë kondë që është mund është me gjithë shka dushki. Po, po që shë është ajo, po s'ka në qita? O, absolut, pyte ajo të ka qenë dhe përgjegja që jam ka qenë vetëm me Albin Kurtin. Si të tilë. Në regull, djena të dikon. Dhe mund është me këshqyque. Po të dy pika tjera... Po du të thamë. Ska lidhe, ska rëndësi. Sikur mos të kësha kanë me Albin Kurtin, dhe me qeverinë tina, cilat mendoj dhe shumë shpresoj, edhe mi bindur, se do të këthejnë sytë nga Mitrovica, e se të mos nga Trepqa, që është një giganti malë, për këtë Kosovën, e po se qëresh për Mitrovicën, unë si kandidat i pavarë nuk do të kisha kandiduar për arsye se bolë një më konë jetim që dy mandate. E për jetim që dy mandate nuk më në vijitët. Qysh? Kryetari e konë. Pa më bashkësish kryetari. Mu posë të kryetari së në kom basë më atë malë së më të vogë. Erman, nëse bëndë dhishë dy qështje. Nëse bëndë dhishë dy qështje. Nëse bëndë vetëm dy qështje. Nëse bëndë dy qështje. Ska lidhje, para ta. Mandatin e parë, i këm fituat 12.600 vota. Balotash. Mandatin e parë. Balotash. Balotash. Mandatin e dytë, 16.800 nuk e disa kanë qera, ofër 17.000 vota. Sa i radhe 22.000 vota. 22.000 vota? 22.000 vota. Po, e ka thonë dhe maherët. E ka thonë dhe maherët. Shkrune. Po, bëjnë shumë pa balotash. Jam 1.000.000% i bindër që pa balotash, pa asë në... E qka nëse nuk fitën pa balotash? Absolut nuk ka shansu se fitën. Qka nëse nuk fitën, zotri Batiri? Qka nëse nuk fitën pa balotash? Qka me thonë në në qafë se nuk fitën, kërë e di që fitaj? Qka me asë në fjojnë? Unë e kam endimi në kondër se do të fitaj i zotri Hamza. Regullësht. Jo pa balotash, mirë me vesh, mirë po me balotash, vetëm poshtë. Asë po balotash, zotri Hamza nuk fitat. Se e ka që sigurët? Jam shumë i sigurët se unë e preku zdo përsa. Zdo njën, zdo lojgjër shkaj. E dini që unë zotri Hamza më të abet njëtën, dhe thot, nuk është që ju tashti jeni duke vepru në Mitrovicë dhe tjertë janë duke ju pa juve, duke i lidh dur dhe se që ka do të bëj Agim Batiri si do t'i prej kretë qëtëtarët. Dhe ata janë duke vepru në tjetën kohë. Unë dëshme dit, gjithë sëndajët mu më kanë qitë 2013, më kanë qitë 6%, kur ma shumë se 7% që më kanë. Gjithë sëndajët i kanë pasitë një farkohë edhe Isa Mustafën fitus, mirë për patë fitus shpendameti. Nuk dushme i masit mirë qena sëndajët. Jo, për se ta dashët thamë. Gjithë për sëndajët në 2013 më kanë qitë 1.6% asë njerë. Po në fituva. Jo, kur thoni 22.000 vota... E keni kompani që ju thoni... Edhe në 2017... E kohë në kompani që këshilën të punë, bëmë e sëndoshe... Si keni po, zbesoj që jeni të shprejt trojt dëshiroru 22.000 vota. Keni të mbështetën dhe qka? Po thot vota që i ka marrë vetë vendosja në zgjedit e përgjithshme, po thot që i ka me veti, që të atë e thonë. Vish në në rrasë të se di matematikin e që. Qëse di sa i ka pasë... Po të api vetëm një me dëbind ka dalë. Në balotajnë konë që ta persona o shtu parti politike të cilat kërë misat. Ja, persona që konë. Persona s'ka qenë. Pa shumë persona kanë, gjallë. Persona s'ka qenë. Gjallë, që më nëndi? Ha? Cilat ka qenë? As Betri Hamza s'ka qenë ngarë kur? As kë i LDK s'ka qenë ngarë kur? Nuk ka kom fjallë nëne për personën, për parti politikë, për subjekte politike. Ka dalë. U falë.
Për parti politike si shenë jas balotash. Mëse reduktët se s'ka parti politike akim. So ake posa kërën? Kure ke vitu Mitrovica? So përqent ka dole akareja? Nalë, talë për të rëgaj. Apo me jam për të rëgaj. Rruje se rëzek për me ndu kështë? Jo, jo, unë jam shumë i bindur që unë që me ndaj. Dhe logaritë të mija jë ndalë gjithdo herë. Mund me lu vetëm 2 apo maksimum 1%. Ako më thonë se do të jam në Mitrovicë 65%? Maksimumi 2% në mes 1 dhe 2, jo, jo, se maksimumi 3%. Jo, jo, 0, 0, jo, jo. Onë jem lidhë me Petre Homsën edhe këmë hubë kushtin. Që ka jemi lidhë? Jemi lidhur se do të kam në nivellin qëndruar 65%. Dhe jem dollë 64.3%. 0.07% se jem dollë. Edhe jem shkuja këmë që kushtin, po. Unë e mbaj fjallë. Me qëfar kushti? S'ka lidhë me qëka. Ja, ka zora. Ja, ja, ja. Nuk ka lidhë të. Ja, ke qushtë. Po. Qa ka qenë? E s'ka lidhje. A o konë në mblerë 50, a ndër 50, s'ka lidhje? Ja, ja, në mblerë nuk o konë... Simbolike. O konë një kravatë dhe një këmishë, që për i të regaj. A në ndërshëta... Të njëjtën, njëjtën e ka përku më parë, kërë konë 2019, që thotë do të dalë parti e parë, kërë konë ju do të dalë unë, dhe më ka përku, më ka prunzyre. E qka nëse e vesh në rrasë se fitë? Dhe gjallët e 4.3% e më dalë mene këqyrni e gjoni ati. Të nuk lujnë shumë sarë, që unë i prejku njerëzit. Indigjeta. Po mundur me të befasur e këtë ratë, zotë i batjeri. Jësë mundur me bashku rrasë një janë. Mundur me të befasur, zdoj me u tregu me ka zhët besim, se vëtë besimit të prum ka njerë mundur me ju kushtu shtrejt. A Korea, e cila ka shku në balatash 2 janë. Edhe në 2013, edhe në 2017. 2013 rëkojnë jashtë zakonisht lartë. 21.44. Edhe i këmë rëzu. Në 2017, u konë 700 vote e kemi pasë. Sa ka qenë përqindje, a kemi 2017 se po harrojt ashtë, e kom përqindje ato. Kla përqindje. Edhe atëherë ke i dyti më duke. Po, i dyti. I dyti, i dyti. Nga pozita e dyti. Nga pozita e dyti. Në vendet e ka mujtë në randin e dyti. 21% me 44% një ndër e parë. Po, e kom fjallën për 2013. Për 2013, e dy, për 2013... 2017 në ka levizë 700 vota. 700 vota ka pas më shumë, Valdete i Drizi më shumë, se së ka qenë përqinja. Nuk e di saksesh, më së mojmë fërë. A dhonë e saksesh me i e këshyri, pas kompitore. E di që 700 vota ka qenë mësë. Mirë po jemi në 2021, dhe është mandati ju i tretë, zotë i batiri. U bo koalicion me... Jemë rëthonë atjera. U bo koalicion me Akën, u bo koalicion të mshëft me në dëkën. Se, s'ka funksionu, të e në gjithë të dimë, që pa fatus të LDK-s në atë ku, pas mandatin e parë, as dyti se kështë marë, pa votën e LDK-s. A ka funksionua, s'ka funksionua, ta ka ndonë koalicion. S'ka funksionu. Falë. Pa di shumë njësit s'ka funksionu. Pa ti e di që s'ka funksionu. Ta ka në bo koalicion edhe me Ramët, edhe Bashkjakët. Regullin e falë. Dhe i këmë ka dhu kadrisë. Në qëfë se jam, një votë mërë 4.000 votë ambi ty, unë nuk do t'i pra 3.999 vota që fëse jam. Po jem dollë 4.800 vota mi. E do dollë për sëri. Moj e men. Zotë i batirë. Jem dollë 50%. Edhe ta, pse jem dollë 50%? Me që to që kemi sëtë, do të tëtë, një pjesë e lë dëkës, që jo dollë publik, mund përkrah muë, i kemi tash këtë listë në gudza. A jena në regu. 29.4 kun Valdete i Drizi, Valdete Idrizi ju konë 29.4% me 27.1% Agim Batiri. Po, ka që përnë. Pra... Ka qenë ironi e malë dhe të këtë. Levizja, dëgjo. Valdete Idrizi ka pas 9.119 vota. Valdete Idrizi ka pas. Ndërko Agim Batiri ka pas 8.393 vota. Që për binë, që vota? Unë jam i bindur se këto vota e në aty në Mitrovicë. Dhe zotë i Batiri, jam i bindur se është tuk e i bërë për logaritjet gabim, sepse elektorat e dinë dhe të të befasoj. Ka pas shumë zëra skeptik se kur s'kanë menduar se vetëvendosja do t'i merë mbi 50% e votave. Kemi disku këtu, këtu. Ta shtë e është duke ndohë dhe kondër. Ta ka një vetëbesim të të prumë. Elektorat e murët nuk da buën, qëpse ti nuk jenë nga qytetarëve. Por rëzyre. Nuk mundeni me i për logaritë si prontë ju jenë. Mendoj se jeni seriosisht ju kësaj radhe, ju sfidohin nga një kandidat në Mitrovicë. Pore, heç nuk koja. Mitrovica nuk... Tjo therë kështu drejt për drejt, mirë po ju do të humni nga zoti Homsa. Ani në regullë.
ti më ndonë ashtosh me ndimi jyti, por do të shifu në pasë zjedhjeve, dhe më ndoj se një prej arsyjeve është kjo vetëbesimi të pronë. Jo vetëbesimi, në kur... Dhe të që one kështu ka që vota, ato vota nuk janë në pronë e juja, ata vendosin vetë, njështë të vimive. Sigurisht që po. Dhe nuk mundurim me usilë, ju ka që shpërfils. Mirë, në regull. A o kone që mendur, ardhja ime sekretari komunës? Si mendur një që mendur? Vesh një rivi që mendur, mund më ardhja të japik, ti jeshtë ti një drejtor general, ti jeshtë një menager i mirë, në më fafal. Askush nuk e ha bo, letër thirja e a i me ju lutëm. Pa ka dalë tash, keni ardhë vetë. Pa kuptot tash, po që të pëthëm? Po, do të thotë nuk është të apuqë në mërje. Ka plot njërës prej mërgatës që do të vinin, do të jepë një kontributin në Kosovë. E keni ministrin e mbrojtjes një kosesh që ka ardhë prej Norvegjis që e jepë kontributin, se një shambulli vetëm. Po thome dhe herë. Keni ardhë në luftu, keni ardhë në kanë gjithë për kryetarë. Në regullë, lufta, edhe që u bo lufta, se cili për neve ka kontribua. Se thash ato? Në regullë. Lufta nuk është bo, lufta nuk është bo në Kosovë pa para. Jo, mu më pengon vëtë në kjo. Do thëtë ju, aj politikanë që të regon sakrificën që e bon për vendin e vetë, thu se populli është të ja kërku, amon, bëne kësë sakrificë, mu nuk e më pëlqenë. Sepse ju dini vetë, kërkush që juve nuk ju detyron për me dalë në përzgjedhje. Tash të shka, ne tjetemi shqyqyr që erdhët falimderit, keni bo sakrivist ma dhe jo më rëzotin ki arë vetë me kandidu. Po, vetë ju marë vetë. Po, atër, pëse po thunë kjo është që menduri me arë. Pëse që menduri me antë që mendinje të... Në antash të tha, mërë nësërë, po mërë është dhe samit që s'hala se këmë thonë. Pas banalizat... Pa kuptushme. Jo, kuptushme shumë, se tha që menduri, edhe ona, kur ka martë, këmë bo sakrivist. Pa nalë detajt. Ti lesh gjitha mundësit atje, edhe dhe vish në mesin e shikut, në Mitrovic, në mesin e shikut. Ama, agim, dyre ke fitu në mesin e shikut, dhe kërsnive të shikut, po, qysh e fitat Mitrovic e tash për bërë shikut? A, Mitrovic e për të gajta më të rëfimin e njët, apo kuptan? S'munës me rëfimin e njët. U kërë kërë kuptoj. Zërë Batjeri, s'ka një në shikë, apo se me rëfimin e njët e kipë shtirë. Që më të rëgoj? Hade. Nuk e pranon qytetarë të Mitrovicës për dëkën më këthyrë se... Kur më? Mas 8 vjetë? Mas 10 vjetë ndashtë të shukë. Mas 8 se pranoj? Jo, absolut. Sepse arsyja pse fiton rëndin e parë në 2013 në është përshka dëshkimi i për dëkës. Arsyja që fiton dytën është dëshkimi i për dëkës. A je i vëdishum që me bo me him balotash mundot me ndodhe njëta? Kur një? Qytetarë të Mitrovicës, e dinë që është muri kinez, e ko në erë? Mare, leti muri kinez e ka... Muri kinez e ka për dëkëja në Mitrovicës, dëgja, muri kinez e ka për këthimin për momentin në Mitrovicës, muri kinez, nuk thejet dokë, për dëkën, pik. U kry kje punë, po. Nëse në johët se... A e ka muri kinez për dëkëja? Nuk ka kush më që muri... Nëse o muri është muri Mitrovicës, muri kinez Mitrovicës. Së do mos kur është me agën Bahtirë. Jënë tri gjera që jënë ndryshë tash prej atyre që për i përmenë Zotin Bahtirë. E para është që në të dyja rase që përmenë dhe Astriti, fitoria Zotin Bahtirë duhet të atribuohet edhe nga dishmëri ose vullnetit e partive tjera. Të zjatë kanë qenë kundër për dëkës. E edhe vëtusit. Edhe vëtë, po ka pasë më bitjesim partia. Do me thonë më ungu i të vëtë në vitin 2017 ka pasë mbështetje në baljotash nga vetëvendosja po edhe në 2017, ma fjallu. Dhe do më thonë, kjo nuk është e parëndësishme. Tash, duhet me pas parasyshe, aktualisht, do më thonë, përmenimin të e me kene 3 disavantajshë, dëvokat, parën e përmena. Do më thonë që nuk është krejt, dhe kjo nuk është e parëndësishme, mos e nënçmëni, se nuk është krejt vetë vendosja atë që nëzhet për ty që është do duhet ishte për një kandidat. Që kjo është e para. Por e përdej 100%. Mirë, mirë. E dyta pastaj është që aktualisht vetë vendosja po shihet si PDF-ja. Dhe ka më u pa dhe ma shumë si PDF. Pasë një. Jo, përshka këtë kesh qeverisis, më zumë kesh kuptohë, për përshka këtë pushtetit absolut që e ka në nivel qendror. Fuqis. Dhe më thonë, dhe tash, shkurja juaj në balotash me kandidatin e PDF-s në këtë rast, tazëm, ka rëzik që partit tjera nuk i banu me ty, për i banu me PDF-n. Dhe treta, po flasin për një kandidat serios të Partisë Demokratike të Kosovës. Unë e di që ju për qëllime elektorale, po mëndoni me më hu këta. Po fakti që po menim me Bedri Hamzën ka shumë tregon që pja keni tutën ka pak. Po shumë urme, dhe me të drejt. Dhe me të drejt. Unë e Bedri Hamzën, jo, jo. Unë e Bedri Hamzën, jo, jo. Po flasë sot në emision. Jo, jo, unë e smem na qëre. Unë e smem na Bedri Hamzën. Bedri Hamzën e kam bitë mirë.
jemi njëftë qysh herë. Kjo është komplet kontradiktore. Shiku, Bedria nuk është kandidati pavarur për PDK-s. Këtë profesë s'ka qenë në PDK. U konë bas i përgjësive që t'i ka posë në PDK. Kështu që qëto tri gjëra e ndryshe prej proceseve të cilat na i përmende ma herë. Jo ndryshe këto, këto kanë rëndësi elektorale. Kanë rëndësi elektorale. Bedri Homza nuk është i sodit. Bedri Homza ka qenë gjitha strukturat e PDK-s. Dhe ka udhëheq me PDK-n komplet. O konë njëri ma i afërm i Hashim Thaçit. Edhe ta shka për të më thonë. Me sigur e PDK-s. Regullë është aja. Nuk ka këtë kurzo. Dhe nuk është të shorë një kandidat që nuk ka lidhje fare me këtë. Por ka qenë dy herë kuleta shtetit. Ka qenë gomratur bonke. Kjo është aja. Edhe në procesin e dytë, në alën e poshë, që nështë përgjë, e mani PDK-a ka dojnë parate. Unë e kam qenë në poshë. 700 vota. 41%. Unë e kam qenë. 700 vota i ka pasë ma shumë. Pashkimi i votuizve anti-PDK-t ka botë ju. Në 2 vitër më edhe. Ma shumë. Unë e kam qenë në poshë në me parandalu fiturën në qëka pasë sësa me e ndimu fiturën në qëka pasë. Qëka po thot visore, a existon rëziku mu bo krejt bashkë kundër teje? Krejt po kam qenë mu bo bashkë, unë kom kërku edhe në emision në tina. Kam qenë mi bo krejt bashkë dhe bani për duare. Dilema është se rëfimi i mjejt. Me Agim Baltirën dhe me levizën dhe në dozë që për shërshet zhdojnë. Agim, unë e moj men. Dëmonë, buhë nuk këtë bashkë, nuk e kejëveç këtë, nuk pethu vish tash. E ke thonë edhe në 2013-ën, edhe në 2017-ën, realisht. Po? Po, tash, narrativa atëherë ka qenë, që apëllën me thonë visore, po dhune me thonë paka shumë, është narrativa atëherë ka qenë që në një farforme, këtë kush bëhet, për dhe ka qenë fuqia, dhe ka qenë një klime përgjithshme që ku dhe që e qënë për dhe kënë balotaj, kënë Mitrovic ka qenë shumë e fort, dhe e ke zgjedhë garën drejt, do mund të nuk ke kandidu në fakt me kandidat i Lokart Mitrovicës. Këtë debatë e televizive i ke pos me Hashim Thaçin e Katrin Veselin. Paka shumë. Pra, garën dhe në një farforme në balotaj, njerëzit kanë votu të gjithë ty në kundështim me PDK-s, sepse s'ka ndosht një alon mandatin PDK-s. Qka kemi një situatë tjetër tash është, që tash është bërë një polarizim shëshëror, ta themi kështu. Ku e kemi një në zirët e fundit nacionale, e kemi një 50% të vetë vendosjes, dhe një 49% i cili realisht qaj që i ka mbet, është realisht totalisht anti-vetë vendosje. Pra që kjo 49%, kjo përqindja që i ka mbet, nuk është asë përgjys me vetëvendosjet. Në më dhënë është kështë qështë kundër vetëvendosjet. është kundër vetëvendosjet me një intensitet të shtuar. Me një intensitet shtuar, në më dhënë është me thonë, nuk mundet me dëru vetëvendosjet. Po pra, kjo nuk mundet me dëru. Dhe tash, dhe adi që është problemi tash. Jo, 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 shëndorë s'ka rëndësi. Mandatë... E ko 55, 56... Ta vumë veç më spunë në jote. Unë veç për të më spunë në jote. Në veç për të më spunë në jote. Unë veç për të më spunë në jote. Nëse se fiton pa balotaj. Definitë. Nëse se fiton pa balotaj. Ose nuk... Ekziston rëziku që të gjithë mbledhën, sepse, në fakt, maksimumi i votës realisht si kandidati vetëvendosjes potencialisht, po dhëmë, se nuk mundon me thonë sakt që arrin është në rondin e parë. Aty mundet me konë limiti. Pra, fitorja pa balotash, për ty është dëmëzdoshme se do me qenë kryetar i komunës. Për ndryshe, hyrja në balotash, mendoj që garën e bëndë problematike. Kur? Ha? Kur? Pa ti pëthu sigur të fitoj pa balotash? Sigur të fitoj pa balotash. Pa ka i mërë ta vota, ka me pasdosh, me konë me vëvënd e këshim votu në randë por. Konë? Që ta që s'dëvotoj në randë por, me konë me vëvënd, me vetë vendosin të këshim votu në randë por. Apo kuptoj që situa ta tjetër. Këtë kush u konë, kush su konë në PDK-n, ka pritë kush përhinë në balotaj. Edhe ke fitu. Se cili e ka subjektin e vetë që përcaktuat. Më falj. Se cili mundon për subjektin e vetë për milon votë. Dejnë balotaj. Dejnë balotaj. Dejnë balotaj. Regullështë. Qka mundon e ju? Se... Na përjapëm alternativa. Po shtrojmë teza për diskutim. Sko mendim këtu në këtë moment. Sepse mendimin e shumë... Me zedet, ishe zedetve. Jo, jo. Nuk ka mendim ta shpër neve. Jo, mendonje. Agim Baktiri është i pranushëm për se cilën. A dini që... Jo, jo. A dini... Shpe përja shtojnë e këto, se thëmë që si e i pranushëm. A dini jo, që në rrungë dini dytë,
edhe PDK-s i marrë votat. E di, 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 se a di pse... Qa ka ndohë 2013? E di se ka ndohë 2013, për dhe ka e ka posë disa mira vota ma pak se sa që ka posë raport. Njëta që i ka ndohë disa Mustafës. Nuk është njëtë, nuk është njëtë. E të të shëfsh? Nuk është situatë njëtë. Mos u merrni me Mitrovicën, Mitrovica është pa balotazh kry. Po merrni se s'dish. Po s'dish dush merrni, po mos japni fjalë se ta e tjetë di keq. Po pyesin. Jetë di keq. Koncept me mbet ju mia. Po s'ka problem. Po po koncept me mbet mia. Se po koncept me studiu mia. E nuk jeni të studiu mia. Po vjen keq me juve. Thjesht po të pyes. Po ju më bë me him balotazh. Skip sa mendjet e keqardhje për me. Më bë me him se janë të prognoza. Që shumë për juve, që ka në të tjerë, që kur ka thonë që... Jo, zoti Batiri. Kur ka thonë në vetë qëndror nuk do t'jenë mbi 50%. Këtu ka thonë. Zoti Batiri. Ka thonë e kështë. Po, unë kom thonë se do t'jenë 50%. Unë kam thonë. Me dikë qëni. Unë kam thonë. So komuna vetë vendosja. Vetëm pak. Pas me trojitës so komuna. Absolut, unë nuk e di. Alo, nuk e asi. Apo, unë kam thonë që do t'i fitoj 50% vetë vendosja dhe unë po thonë që kime hub garen. Tri komponenta që ti kime hub garen janë këtu. Në fillim të emisionit, e tha, e përmendi Glauku në një rast astriti, në kujtohet në racion i Glaukut kër ishin opozit, vetë vendosja dhe ato me 14 deputet, kër flitëshim për DK-ja me këtë sigurin që ju për e shpreni sonte në studio, a i thështë të kështu flasin vetëm ata që vjedhin vota. Kjo është një, do të të ka përcimi njëre të e bo gëgja nalt. E dyta, sigurim se Zoti Kurti ka fitu zgjedhjet, zdoj me bartë ju gjithë tjertë pse jeni në nëmbrellën e Zotit Kurti, sepse mateni ju. E dyta, kur ju në momentet ta që unë ka marrë me sakrifiku, e diskutu ma pjesë dhe e te i kalum. Dhe e treta, kur flisni ju që këta tjertë janë pa përfilt shumë, kur thoni pak ma herët e kryu të naracionit që nuk votot Shiku, PDK-ja, më pas ta që ju e keni mik, Zotin Bedri Hamza dhe Shkembeni Dhurosa, janë gjona kontradiktori, thonë se buti. Jo, absolut. Jo, absolut. Po është personi aty në strukturave. Në regull është. E qysh mëne me pas mishë të cilë t'i akuzoni ka që rëndë? Unë me zotë... Unë mishë të mi nuk i akuzoj me gjukë ka që rëndë dhe kujdesëm se cilë t'i zgjedi. Unë nuk pe akuzoj. E t'ash kini kujdesëm në mjërë se si shprejeni. Partin pe akuzoj. Thash nuk kësht Bedri Hamza pa parti. Dhe çka bëni ju kur takoni thoni ne me të mirë, po partitë kanë këshillë. Do të thonë ti ke fituar me këtë akuzë. Ti ju fitohet edhe i treti me këtë akuzë. Çto po bën? Ti po kuptoj që të lëmi si. Ti do thotë ja shon aty Hashimin ai ta shon Albinin. Dhe ta shon me Albinin ai? Jo, do thotë qyrse do të shon Albinin. Po çu të thosë shon Albinin se do të bëj. Miku i shon Albin Kurti. Agim. Edhe në 2013 dhe 2017 ke thonë nuk përgaj për Mitrovicën, jëmë ngarë me mujtë Kadrin edhe Hashimin. Kadria Hashimi si jëtë më kërka, qysh dhe me mujtë Bedri Hamza tash? Je ke knosë, ki mo Kadria Hashim? Memlin edhe Lumirin. Se ti e ku mjaftu shumë i zhutë që me di që shfitot gora në Mitrovicë atër. Tash po të pësë qysh dhe me fitu tash, se tash me qitë kartë nuk me ne fiton mo. Po mërë menja mu. Kartë rëzik mos me fitu. Kartë të mija. Pa, nuk me mi thonë gjitha këtu. Pa, le me e të rëzirë, pa. E di që ka të më bërë, asë në të më ndonë. Kretuar, a mund është vetëm pak në ekran? Mos e bëm ketë kush. Jo, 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 le bre. Mos e ketë kush e bëm. Kretuar, të lutëm, vetëm një minutë. Dhe kam ndru me rëzë, pas kam ndru. Në zëtë lutëm, pas kam gjithë të ekranit, të lutëm. Pas kam gjithë të ekranit, të lutëm. E preka në gjyren e vetëvendosjes edhe këtu janë komunat e Kosovës, në cilat mendojnë që do të fitoj... Hiqet verimt, hiqet verimt. Mirë, hajde po i prekim komunat. Hiqet verimt. Hiqet ato që kanë. Hiqet verimt. Po ti vesh prekish ato që menon, nuk... Vetëm prekin në cilat mendojnë. Mos i prekit verimt. Jo, me gjesht lutëm përshkak se nuk ta nje. Me gjesht. Po, Mitrovicën, Podujevën, Vushtrin... Shkëndëroj e fiton aji. Kush? Kush? Unë mendoj që e fiton pas ditë diskutim e fiton në kandidatit Bekim Jashari. Me mbështetjen e vetë vendosjes. Së është i vetë vendosjes, thash, Skënderaj? Me mbështetjen e vetë vendosjes. Zdo e qështë të kam mbështetjen. Ka me mujë Samin Ushtakun Mitrovica, edhe Samin se ki gorë Mitrovica. Jo, jo, falë, falë. Asë Samin se ki gorë Mitrovica. Se erë dhe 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 Samin për mujë Mitrovica. Po normal. Zdralet kam në mujtë. Pa me gjurë me fitu. Avnim edhe Bedriu, e Avnimi, Samia Sogor, që është dhe në mujtë? Janë një klasë, do më thonë një kalibri. Nuk janë që ndrush me ko zëtë spi, o vlo. A kuptoni në këto? Psa ku të zonë,
Për shembull, Bedriu më thotë diçka Samisa? Po son gor Samia për Mitrovic, po son gor, po ta komandon për atë, po vëllo. Ti vë, Bedriu atë nga vjen? E di, e di. A di na se di? Ço se di bra? Vjen nga Klina e Skënderaj. Sko lidhë ta zonë, si ka ketë drenicën në kontroll. Po s'bën ai gol. Thotë që Samilu Shtoku e komandon Bedriu Hamzën. O në mendoj se kur avni kastrat të njajtë. Jo, a e mendon që e komandon? Pa lë thot për a, për thot, lë dela lë thot që se ndëgjaj këshyre. E a të komandon ty Albin Kurti? Qështë Albin Kurti? Albin Kurti në kam kryetar. Po dhe a e ka në kryetar? E dhe a Albin Kurti ka të tjetër vizjan. Në ke ka vizjan plackit e se të haraceve këtë. Ma, ma. Në Ramushin e ke pas i vdu që është para 2 vjetë. Tani në Ramushin e ke jo, Ramushin e ke vdu veç për një pik. E ke vdu Ramushin se nol. E din se pse. Per mos dardhen e Veriut. Pik. Jo ma shumë. Shkojmë me komuna tjera. Prishtinën e kështë. Jo, se shumë e shumë që dushë. Kamenicën. No, bërdën. Jo. Mos i prej tëra të ake, mo. O, Gjenone, ka dalë o mo. E, po. E të Gjakova. A, Gjakova mi mo dhe 100% e me. Ja, pitaj. Deri më tash, Mitrovicën vushtrim, po dojeve në Prishtinën, Kamenicën, Gjilanin, Gjakovën, Prizrenin. Ja, për Ferizaj, që rëna për Ferizaj? E fitoj, ha? E dhe Ferizojnë, ha? Me zetë kimi boke, me zetë në këtëm. Ka në lëpa të ti. Sejti më dhe, skrytë. Mos edhe Dëqanin? Ja, Dëqanin, ja. Dëqanin për Jalojna. Edhe për thamë, për këtyne që kam i majtë mas shumë të komunat, mas shumë të kam i majtë, kam i majtë të... PM, zëti Batiri? A ka e përthu, kam i majtë mas shumë të komunat? A ka e kam i majtë mas shumë të komunat? Po, ja, ato që si hubë, mas shumë të kam i hubë, kam i majtë ajtë që ato që i ka. Sa a i ka 7 komuna? E di që i ka 7 komuna, si më kësaj më majtë 7, po shumicën... E që atë në 7, dhe së fiton t'i shka 3, po thu. E pen? E pen... Nuk e di. Nuk e di, saksisht. I stogun? E stogun po. I stogun po. I stogun? Bërë e bërë, 20 kom i bërë. Kumet is. Kumet is stogun, kumet. Istogu që? Ok, është Istogu. Së spesha? Po. Lipjonin? Ok. Lipjonin po. Së metë më këgjo. O i zetë nalë e thujnë. Malisheve. Malisheve. Suarekën, onë me ndajtë se jemi, kena me shku në balotash, po kena me fitua. Me valon fekën a jetë. Po ishë. Sëndorë të veta i ka. Po po, jo jo. Jo jo se po fletë dhe me sëndorë që të valon fekës. Për të upë konsulting, për me sharu për opinionin. Kënde keni kandidatën Suarek, zëti Batiri? Qaj që është? Në maj, nuk e di se kush është kandidatën Suarek i vetë vendosis. Qaj që ka që ma parë? Fush Kosovën? Deputeti. Fush Kosovën? Fush Kosovën... Unë e mendoj se Fush Kosovë duhet të bëhë ndryshimi, edhe e mendoj se duhet të marrëm, ku betë Fush Kosovë? Fush Kosovë në kujhim. Okej. E Fush Kosovë dhe thoni që duhet të fitoni. Ku kësë me? Hajde, Fush Kosovë nëse fitoni, unë kam ju uru publikisht kështu dhe nëse humni në Mitrovic. Jo, ti ura sëmë! Jo, jo, nëse fitoni Fush Kosovë, nëse ka komunë që duhet në dëshkohet, qeverisja është Fush Kosovë. Vitin? Vitin? Po, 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 po. Kaqë. Në Biliqë duhet të me mendua. 15 komuna. Në balotaj shkojmë, nuk... Rao Vecin? Jo. Rao Veci, unë mendoj se shkojmë në balotaj. Qëtu ja këni qëllu për Prishtinë, zëtë Batiri? Për tjera. Për Prishtinë, po kënë qefa për Mitrovic, jo. Më zëbë kështë. Jo, s'ku bo, ma për kështë. Qërë, shkojmë donat, ja mos e kojë. Në përcindje. Mone manë. Mane manë, me përcindje, ka me konë me votumja Mitrovica.
Sa përqind del Mitrovica kim? 65%. Zoti Batiri, faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit Debat Plus. Faleminderit për juve. Faleminderit asaj. Ju dëgjoni mirë, shkruani dhe dalim debat pasi se të bëhet. Faleminderit shumë për dorën. Faleminderit shumë. Vizat. Miqtë të Radio Televizionit Ugaçini ishte Agim Batiri. Ndërkohë ndiqni rezultatin në Facebook se si kanë votuar qytetarët, se kush besojnë që do të zgjedhet kryetar i Mitrovicës. Ishte Radio Televizioni Dukagjini, ishte ky emisioni Debat Plus. Ne do të takohemi nesër, deri atëherë mirëmbëçi e miru takofshim.